Situata në ambientet e urgjencës së pediatrisë në Spitalin Rajonal të Durrësit duket se është normalizuar. Numri i fëmijëve të prekur nga viroza testinës duket se ka rënë ndjeshëm në urgjencën e pediatrisë së Spitalit Rajonal të Durrësit. Nëse para disa ditësh numri i këtyre fëmijëve shkonte në 200, sot ka shkuar në rreth 90 apo 100 fëmijë në ditë. Ndryshe nga ditët e kaluara, ku për të marrë shërbimin mjekësor pranë pediatrisë së qytetit paraqiteshin në ditë rreth 200 fëmijë, numri i tyre është reduktuar. Shefi pediatrisë në Spitalin Rajonal të Durrësit, Fatmir Shahini, bën me dije se përgjatë dy ditëve të fundit situata ka shkuar drejt normalizimit. Ditët e para të javës kanë nisur të qeta, pa fluks, ashtu sikur se shihet edhe nga pamjet. Numri i fëmijëve të cilët i drejtohen urgjencës së pediatrisë përgjatë një dite është reduktuar ndjeshëm, duke shkuar kështu në 90 apo 100 raste. Sipas burimeve zyrtare të marra nga mjekët pediatër, edhe ato pak raste që paraqiten në urgjencën e pediatrisë në këto dy ditët e fundit kanë shfaqur simptoma të ndryshme si tështima, kolla dhe temperatura. Mosha më delikate janë ata para moshës 2 vjeç, te të cilët është shumë i vështirë identifikimi i simptomave. Sipas mjekëve, mënyra më e mirë për të parandaluar gripin është ruajtja e një higjiene të mirë personale dhe shmangja e vendeve shumë të populluara. Për fëmijët me imunitet të dobët ose që vuajnë nga ndonjë sëmundje tjetër, vaksina kundër gripit është e domosdoshme.